Ne u nisëm nga Elbasani në ekspedit në Sarandë, ndaluam në Apolloni, pastaj në Himar dhe vazhduam nga Himara rrugën. Të dalonim Porto Palermo për të ngrënë, edhe aty pastaj shoferi, unë isha ulur nga fundi, edhe shoferi, nga që nuk e dalloja mirë, nuk e pashë se s'maja madh, bëri një frenim, ishim në kthesë, edhe tani mund të ketë dalë ndonjë automjet para, nuk e pash, po thjesht gjatë kohës që bë frenimi, të gjithë u trishtuam, edhe aty ku jashtë kontrolli automjeti dhe u rrëzuam. Sa herë u përplasët me betonet anësore? 2-3 rrotullime, sepse në ram pak si në humner, diçka e tillë. Përpara se sa të binit, u përplasët me shkëmbër? Para se sa të binit në pak përplasët? Po, këtë nuk mund ta them tamam sigurt. A ishte shpejt shoferi? Jo shumë, po gjatë kohës që ishim në kthesë duhet kishte shumë pak më ngadalë mendoj. Sa vete ishit në autobus? 30, nuk ishte plot autobusi, më shumë se gjysmë. Cila ishte ndalesa e fundit që bët përpara përplasjes? Sa minuta kishte ndaluar dhe shoferi u ulët për të ngrënë, për të pirë kafe, çfarë konsumoi? Ne bërëm me qëllim uljen në Himar, që të drekonim. Mirë po, lokali ishte i mbushur dhe ne ishim pothuajse gjitha goca, vetëm pak çuna ishin. Dhe profesori kishte merak që të anim aty. Edhe tha do largohemi, do hamë në Porto Palermo, tha një orë rrugë kemi, duroni edhe një çik. Okej, në rregull, vetëm sa bëni disa foto, thjesht i keni kujtim dhe kaq. Edhe bërëm foto dhe ikëm pastaj. Është vërtet që shoferi ka thënë që s'po i mbajnë frenat, domethënë ke dëgjuar diçka gjatë kohës kur Jo. Nuk e ke dëgjuar? Nuk e kam dëgjuar këtë, jo. Bauni se nuk... Jo, fare. Po nëse shoferi kishte ndonjë problem shëndetësor apo nuk ndjej mirë, ishte vërejtur gjatë rrugës ndonjë problem i tij? Jo, asnjë gjë e tillë. S'vurëm re diçka të tillë. Në çfarë ishit nisur juve? Në çfarë? Në 7:30. U tha që shoferi që është nisur dhe ka udhëtuar me ju për në Sarandë, më parë sapo kish mbritur nga një ekspedit. Këtë informacion nuk e marrë se me këto morë profesori dhe nuk ishim të informuar me këtë gjë. Keni vënë re sjellje të shoferit të ngjashme me momentin ku ndodhi aksidenti, pra manovra të themi disi më problematike? Po, edhe një herë jemi i trombur se deshë përplas me një makinë. Kur? Diku. Mos më gaboj, kur u nisëm për të ikur në Porto Palermo, me fjalë para se të ndodhte aksidenti. ishit shpejt? Jo, nuk ishte faja ti më duket në atë çast sepse bëri ai një kalim që s'duaj makina. Gjendja e shoferit ishte e mirë, pra flasa Ishte i konsumuar alkool apo? Jo, alkool ai nuk u ul fare, në asnjë vend. Nuk ishte konsumuar. Gjendja juaj si është tani? Unë tani fal të gjithë personelit të ndjem shumë mirë. Dje kam ardhur keq, sot jam shumë më mirë. Mbani mend gjë nga rrezimi? Mbaj mend se gjatë kohës kur ne u rrëzuam, u bën 2-3 rrotullime dhe ai u shtyp dhe u formua si një tip zgarre aty tek autobusi dhe unë isha më në qendër të zgarrës, nuk është se isha shtypur me fjalë. Aty u ngrita që të lëvizja, po nuk e tërhiqja dot këmbën. Edhe më ndihmuan pastaj banorët e Himar.